u diskutuan disa nga propozimet e Partisë Demokratike për sistemin e ankimimit, sidomos formimin e kolegjit zgjedhor. Të them të drejtën, me keqardhje konstatuam disa propozime të cilat për mendimin ton kërkojnë rishikim, sepse nuk mund të vënë në pikpyetje të gjithë reformën drejtësi apo të kryen një sistem sui generis që është imunizuar nga procesi që ka pëndodhë me reformën drejtësi. Pra, ne jemi të gatshëm që të gjejmë kompromis, por duke respektuar parimet kushtetuese dhe të mirat dhe produktet e reformës drejtësi. Jo hallet politike që kemi me drejtësinë t'i kthejmë dhe në tryezën e reformës zgjedhore. Nga ana tjetër, mendoj që mund të ishte më arsyeshme që gjyqtarët që kanë kaluar vetimin të jenë pjesë e përzgjedhjes për kolegjin zgjedhor. Tu jemi dakord. Nuk ka diskutim për qeveri tranzitore dhe kam thënë ato gjëra që nuk u arritën me luftë në rrugë nuk mund t'i marrin në negociata në tavolinë. Pra, kjo është çështje e zaruar, është çështje politike, nuk ka lidhje me reformën zgjedhore. Propozimi sot ishte shumë i rëndësishëm, është një element themelor i procesit zgjedhor, e drejta për t'ju drejtuar një gjykate të paanshme dhe të pavarur, i cili për fatin e keq të shqiptarve, jo vetëm nuk u garantohen zgjedhje, po u mohohet edhe drejta për t'u ankuar në një gjykatë të pavarur, të paanshme dhe funksionale. Raporti i OSBE-Odirit konstaton me një kritik të pa precedent se si nën presionin politik nga vetingu, gjykata, kolegji zgjedhor, gjykata e posaçme e krijuar mbi bazën e kushtetutës dhe të ligjit për të mbrojtur të drejtat zgjedhore, ishte gjysmake në periudhën zgjedhore dhe ishte nën presionin e vetingut e përjedhoi, nuk ishte as e paanshme dhe as e pavarur. Kjo paketë sot nuk është një paketë e cila është vetëm për të vënë, për të plotësuar një kryq tek lista e çështjeve, por është thelpsore për të arritur kompromisin në reformën zgjedhore. Pati një reagim shumë të fortë nga majoranta, e cila do të vazhdojë të kontrollojë mekanizmat me të cilët ata sot kapin gjyqësorin dhe ushtrojnë presion përfshirë dhe mbi kolegjin zgjedhor. Ne këtë nuk do t'ja lejojmë. Gjykatat që mbrojnë të drejtat zgjedhore do të jenë të pavarura në Republikën e Shqipërisë.